Një anketë e re e agjencisë lajmeve Associated Press me qendrën për hulumtim të çështjeve publike në Ork thotë se gati 2/3 e demokratëve duan që Joe Biden të tërhiqet nga gara presidenciale. Anketa e publikuar pas paraqitjes së dobët të Bidenit në debatin publik vlerëson se vetëm 3/10 demokratë janë shumë të bindur se Zoti Biden ka aftësinë e duhur mendore të shërbejë me efikasitet si president. Një rënje prej 40% në krahasim me anketën e zhvilluar nga këto organizata në muajin shkurt. Anketa megjithatë nuk tregon se si ka ndikuar atentati i dështuar ndaj Donald Trump në rezultatet për Zotin Biden. Megjithatë, një numër i vogël i pyetjeve të sondazhit që u bën pas kësaj ngjarje nuk përcjellin ndonjë sinjal paraprak se pozitat e Biden janë përmirësuar. Në përgjithësi 7/10 amerikanë mendojnë se Zoti Biden duhet të tërhiqet nga gara. Dhe kryesisht kundër ti janë më të rinjtë në moshë. Nga ana tjetër, anketa nxjerr në pas se rreth 6/10 amerikanë duan po ashtu që Zoti Trump të tërhiqet nga gara. Zhvillimet e fundit kanë bërë që amerikanët të mendojnë se Zoti Trump ka më shumë gjasa të fitojë zgjedhjet e nëntorit me një diferencë 42-18%. Këto përfundime nxjerrin në pas sfidat me të cilat përballet presidenti 81 vjeçar, ndërkohë që përpiqet t'u jap fund zërave brenda partisë së tij për t'u larguar nga gara. Dhe mundohet të bindë demokratët se ai është kandidati më i mirë për të mundur ish presidentin Donald Trump.